Jemi rikthyer në studio, me mua është bashkuar Agim Rapa, i kreu, i kash, këshillia agrobiznesit shqiptar, dhe do të flasim jo vetëm për protestën e cila është mbajtur ditën e djeshme nga fermerët të zonës Beratit, por gjithashtu edhe për 2020-ën, nëse presim të jetë një vit i mirë për bujësinë shqiptare apo jo. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Rapa, kënaqësi që jeni mëngjes me mua në 7:05. Ka pasur një protestë ditën e djeshme të fermerëve në zonën e Beratit, në fshatin Gajde dhe Sheqy Gajde dhe kanë deklaruar sepse nuk kanë tregë dhe nuk kanë mbështetje me subvencionin nga shteti. Në këtë vështrim duhet si është situata? Fermerët kanë të drejtë që të protestojnë sepse punojnë në kushte jashtëzakonisht vështira. Kjo për arsye të vetë procesit prodhimit bujqësor, i cili zhvillohet në një fushë të hapur, kryesisht ata punojnë në ditë me diell, me shi, me të këqijat që ka moti, dhe kjo ju sjell vështirësinë e parë objektive. Mandej, ata kanë një sër vështirësisht të tjera që realisht lidhen me zhvillimin dhe rritjen e proceseve të tregut që ka të bëjë kryesisht me konkurencën. Konkurenca sa vjen e rritet, bëhet më e ashpër dhe ndryshimet që psojnë fermerët në formën e organizimit, ndryshimet që ata përflas për ndryshime pozitive, ndryshimet që ata psojnë në mbështetjen që duhet u jepet për sa i përket subvencioneve. Por në të njëjtën kohë, problemet që ata kanë me kostot janë problemet cilat i kanë shoqëruar prej vitesh dhe do vazhdojnë të shoqërojnë. Por ka ardhur një moment që për fermerët tashmë është bërë pa përballueshme situata. Dhe shpeshherë ata protestojnë. Dhe për mendimin tonë protestojnë me të drejtë. Protestojnë me të drejtë sepse me kostot që kanë, kostot cilat janë vijnë kryesisht edhe për efekt të politikave fiskale, jo koherente, jo në përputhje me ato politika që ndjekin vendet e rajonit, është hapi parë që duhet ndryshuar, ku duhet marrë masa, sepse nafta është shumë e shtrenjtë, energjia elektrike po ashtu, rimbursimi të VSH-s u bën nga 20% në 6%. Në të njëjtën kohë, shumë kompani që më përpara merrnin dhe grumullonin produkte nga fermerët, tashmë e importojnë atë dhe po marr vjen me kosto më të lirë nga një vend. Pikërisht, vjen me kosto më të lirë. Po marr si shembull qumshin. Gati 10% e sasisë qumshit që merren nga fermerët tashmë merret nga importi, e sasisë së prodhimit të vendit. Por kjo çfarë tregon? Kjo tregon që 10% e familjeve fermere nuk kanë ku të shesin produktin. Prandaj kanë deklaruar, një nga arsyet që kanë qenë dije në protestë ka qenë edhe kjo, nuk kemi treg, s'kemi ku i shesin prodhimet tona dhe prandaj kanë hedhur një pjesë të tyre dhe kanë. Në këtë situatë është domosdoshmëri që të merren një sër masash në harkun e një kohe mjaft të shkurtër. Unë e parë do menduar dhe kjo do menduar dhe nga fermerët, edhe nga nësë këshilla agrobiznesi, edhe nga qeveria të ndryshoj forma organizimit. Me këtë formë organizimi nuk përballohen situatat që do vinë, edhe ato që kanë kaluar. Zoti Rapa, kjo nuk është hera e parë që fermerët protestojnë, ka pasur disa të tilla edhe gjatë 2019-s, madje kanë qenë shumë intensive gjatë muajit nëntor të 2019-s, ku ata dolën edhe përpara ministrisë. Ka ndryshuar ndonjë gjë? Kërkesat, ankesat e fermerëve janë dëgjuar diku? Për të dëgjuar janë dëgjuar. Një grup punën ministri është duke punuar për kërkesat e fermerëve. Por këtu nuk bëhet fjalë që a e dëgjon ministria apo nuk e dëgjon ministria, sepse ato janë publike dhe e dëgjon kushdo. Këtu bëhet fjalë. A reflektojnë, po them që, domethënë a reflektojnë. Bëhet fjalë, po pikërisht a bëhet fjalë tashmë për të reflektuar. Reflekset ne do t'i shohim në procesin në vijim. Por për të vëshën nuk është reflektuar. Të vëshëja mbeti po ajo që ishte 6%. Për çmimet e karburantit nuk është reflektuar. Mendohet dhe ka zëra, por jo të konfirmuara zyrtarisht, që po punohet me një projekt për ta ulur çmimin, për ta reduktuar çmimin e karburantit. Por deri më sot procesi po ecën jashtëzakonisht ngadalë. Ngadalë. Në të njëjtën kohë, për sa i përket konkurrencës dhe kostos, kostua me subvencione nuk rregullohet. Kostua rregullohet me një sër masash të tjera, për të cilat akoma nuk është bërë ajo që ne presim të bëhet.
Dhe ne presim të bëhet të realizohen disa kërkesa që janë të lidhura me subvencionet e drejtë për drejta, që janë të lidhura ngushtësisht edhe me rimbursimet e drejtë për drejta dhe përfitimet e drejtë për drejta të fermerëve. Kjo është kushti që duhet dhe do të ndryshoj gjendjen. Nuk ka ndryshuar gjendja e tillë. Prandaj fermeri, flas ai që prodhon, është më i diskriminuari në të gjithë halkën e zinxhirit të prodhimit. Okay, mirë. Po subvencionat, ju i përmendët pak më parë që nuk është se zgjidhet vetëm me subvencione. Sa përfitojnë fermerët tanë dhe kemi dhe fondet të cilat akordohen nga Bashkimi Evropian. Arrim ne të përfitojmë nga fondet e IPART-it apo janë kritere shumë të vështira dhe është e vështirë për një fermer shqiptar që të përfitojë prej tyre? Duhet i ndajmë subvencionet, duke pas parasysh grupimet e fermerëve. Ne kemi fermer të vegjël me grupime të grupimit të tillë që kanë 1 hektar e gjysmë tokë. Okay. Dhe ky grupim fermerësh nuk merr asnjë gjë nga IPART-i. Mund të përfitojë indirekt në sasi të vogla, por drejt për drejt ky fermer nuk mund të marrë nga IPART-i, sepse ky është i paformalizuar, nuk ka të certifikuar tokë. E plot elementët të tjerë që ne kemi përmendur her pas here. Grupi i dytë që ka të bëjë me ndërmarrjet e vogla dhe të mesme, që po t'i quajmë, edhe ndërmarrjet e vogla nuk përfitojnë nga IPART-i, sepse IPART-i ka kushte jashtëzakonisht të vështira dhe mund të përfitojnë nga 300 sa mijë fermerë që ne kemi, mund të përfitojnë 100-200 fermerë, okay. Që edhe kjo nuk është zgjidhja për fermerët në përgjithësi. Fermerët përfitojnë nga skemat e dhëna nga buxheti, por edhe skemat janë ulur si shumë, për arsye sepse është IPART-i në një ofertë tjetër. Edhe ky përfitim nga skemat për fermerët e vegjël përsëri është i reduktuar. Është i reduktuar dhe nuk ka ndikimin e nevojshëm që duhet të ketë në koston e produktit të fermerëve. Ndikim do të kenë këto masa që ne tham. Ndikim do të ketë reduktimi i çmimit të karburantit, do të ketë rimbursimi i TVSH-s 20%, do të ketë edhe disa masa të tjera të formës organizimit. Fermerët duhet të grupohen në mënyrë të tillë që të lidhin kontrata. Po ka vite që diskutohet për grumbullimin e fermerëve. Ende nuk kemi rezultate konkrete në një masë të madhe, le të themi, se besoj se nuk kemi rezultate konkrete të grupimit, sepse shpeshherë fermerët kur ju thuhet për grupim kujtojnë kolektivizimin. Po ne nuk flasim nga kooperativat e dikurshme. Ne nuk flasim për kolektivizim. Ne flasim për një bashkëpunim në mënyrë të tillë që të përballojmë dhe të gjejmë treg. Nuk mund të gjendë tregu pa kontratë, nuk mund të garantohet tregu pa kontratë. Një fermer i vogël nuk mund të lidh kontratë, ndërsa një shoqëri e bashkëpunimit bujqësor mund të lidh kontratë. Dhe në qoftë se ne nuk do të lidhim kontrata afat gjata dhe para marrëveshje dhe para marrëveshje të tilla që të kemi mundësinë që të mbjellim atë që tregu kërkon, Ne këto probleme do t'i kemi në vazhdimësi. Presim ne një 2020 me probleme të pazgjedhura, do të vazhdojmë të sërish të flasim me të njëjtën retorik që kishim edhe gjatë 2019-s, apo ka sinjale se diçka mund të ndryshojë? Dhe çfarë duhet të bërë, sepse ne jemi ende në një treg të vogël, le të themi nesër pas nesër ku mund të kemi një treg më të madh rajonal apo qoftë edhe pjesë e Bashkimit Evropian, si do të jenë të konkurruash me produktet tona? Po, të cilat dalin me një kosto shumë të lartë se sa prodhimet e vendeve tjera, të cilat edhe subvencionohen, kanë edhe mbështetje të tjera nga vendet e tjera. Po ne filluam me një protest dhe kjo nuk është fillim i mbarë. Okay. Ne filluam me disa problematika të tjera që s'janë zgjidhur dhe kjo nuk është diçka e mirë. Megjithatë, në vite fermerët kanë punuar, do vazhdojnë të punojnë, do vazhdojnë të prodhojnë, sepse ata janë të detyruar. Mbi 300.000 fermerë janë detyruar të prodhojnë për familjen e tyre dhe për blegtorinë e tyre. Pra ata do të prodhojnë. Por do të mbetet një teprisë për treg. Përsëri, edhe për tregun, ata do të kenë probleme. Dhe bëhet fjalë edhe për këtë protestë, bëhet fjalë për një tepricë të vogël të produkteve që u mbetet fermerëve. Dhe për këtë tepricë ne duhet mendojmë. Por unë mendoj që ndryshim do të ketë. Ndryshim do të ketë për të vetëm arsye, sepse qeveria ka shpallur për 2020-ën bujqësinë sektor prioritar. Ka një rritje të buxhetit për vitin 2020 me rreth 15% krahasuar me vitin e kaluar. Dhe kjo është shenjë mirë. Ka një ofertë financiare prej rreth 56 milion euro nga IPART-i, që IPART-i u mbyll para disa ditësh. Edhe kjo është një ofertë që ndikon indirekt tek fermerët e vegjël, por do të ndikojë direkt te ndërmarrjet e mëdha dhe të vogla dhe të mëdha në fushën e bujqësisë. Në të njëjtën kohë, disa projekte të tjera, siç është Gizi, siç është Risi Albania, janë duke punuar
që të kenë mundësin që edhe fermerët të futen në disa procese dhe në procesin e formalizimit dhe të certifikimit. Sidomos me certifikimin po punon, sidomos me certifikimin Global Gap po punon Risi Albania, okay. E cila ka ndërtuar dhe po ndërton modele të suksesshme në disa zona si në zonën e Fierit, të Lushnjës, të Sarandës dhe po ndërton modele që i shërbejnë dhe do të i shërbejnë këtij procesi. Pra, nëse ne do të ecim në fushën e prodhimit të produkteve naturale, organike. Në qoftë se ne do të ecim duke certifikuar produktet me certifikatën Global Gap ISO, në qoftë se ne do të lidhim marrëveshje dhe do të vazhdojmë të mbjellim ato produkte të cilat tregu i kërkon dhe në të njëjtën kohë do të ndryshojmë formën e organizimit, unë shpresoj shumë që bujësia do të ketë ndryshim. Për arsye sepse ne kemi potenciale të jashtëzakonshme. Absolut. Është vendi i cili i ka të gjitha potencialet, por as pak të shfrytzuara në maksimumin e mundshëm. Do të përmend një shifër, në 1000 hektar tokë në Izrael merren 5 deri në 6 milion euro në vit prodhim, Shqipëria merr 800 mijë deri në 1 milion. Merr 4 deri 5 herë më pak të ardhura për 1000 hektar tokë. Pra, kjo tregon që potencialet tona, duke krahasuar tokën mora Izraelin që ka tokën më jo produktive se sa krahasuar me tokën tonë. Me kushtet që kemi ne me tokën. Të gjitha me ujin e me tëra me radhë, kështu që ne nuk kemi absolutisht asnjë rezervë për sa i përket një perspektive më të mirë në fushën e bujqësisë. Por gjithmonë mbetet fakti që duhet të koordinuar më mirë dhe duhet punuar më mirë që të kuptojmë që tregu sot është privat. Sot, sa do që të ndikojnë në treg, politikat qeveritare do të ndikojnë vetëm me ato procese që ne ju thamë në fillim, pra do të ndikojnë me karburantin, do të ndikojnë me çmimin e energjisë elektrike, do të ndikojnë në të njëjtën kohë me certifikimin e produkteve, që do të ndërtojnë politika subvencionuese dhe për mendimin tim, subvencionet kryesore për 2020-ën, edhe për skemat, duhet të shkojnë tek certifikimi i produktit. Duhet të shkojnë në këtë proces për arsye sepse sot, në qoftë se ne do të fusim edhe te prisin e produktit të certifikuar në supermarket, ne kemi dhënë zgjidhje edhe kësaj greve që është dhënë. Që është bërë ditën e djeshme. Ishte shumë kënaqësi që ishte këtu në mëngjes me mua në 7:05, ju uroj një ditë sa më të mbarë dhe një 2020 edhe më të mbarë. Faleminderit dhe ju dhe fermerët presin gjithmonë emisione të tilla sepse kërkojnë të informohen dhe duan të dinë ç'do bëhet. Faleminderit dhe një.